Dua të shtoj ca fjalë personale për gëzimin. Çelja e të gjashta grup kapitujve në 13 muaj është deklarata më e fortë e angazhimit tuaj personal, i dashur Edi. Jemi të dy fëmijë të një rajoni ku shija e lirisë ka përcaktuar rrugëtimin tonë. Dhe kur jemi takuar herën e fundit, dhjetorin e kaluar, më sollët këtë dhuratë. Një kanaçe dekoruar Coca-Cola, që vinte në një kuti me mbishkrimin: "Një herë e një kohë, ishte dhurata më e gëzuar edhe kur ta jepnim bosh", dhe çka është më tepër, ka edhe skicimet tuaja të printuar aty sipër, pra është puna juaj. Për ta kremtuar këtë moment, kemi kthyer dhuratën tuaj në një dhuratë feste. Të gjithë ata prej nesh që janë rritur pas perdes hekurt, e dinë se çfarë gjëje misterioze ishte Coca-Cola, dhe më kujtua një libër që lexova nga Lea Ypi, Free. Dhe ka një fragment ku dy familje shqiptare zihen paksa për një kanaçe bosh Coca-Cola. Libri i sjell në jetë 40 vitet e fundit shqiptare, duke ilustruar kryqin e reformave dhe sfidat për ndërtuar institucione demokratike dhe tradita demokratike. Tregon sa larg keni ecur. Le të sigurohemi që liria të qëndroj me popullin tuaj në Shqipëri e lirë, në Europë të lirë, dhe kjo është puna që ne presim që ju të përfundoni, i dashur kryeministër, i dashur Edi. E tani mund të hamë dhe tortë, duhet të festojmë edhe më shumë. Gjashtë grup kapituj të hapur, të gjithë kapituj të hapur është diçka për të kremtuar. Urime, Shqipëri. Thank you. When it comes to Faleminderit. When it comes to Marta, clusters and chapters. Kur vjen fjala për grup kapituj, për kapituj, për piketa, për gjithë to gjërat neurotike, mund të na habisni, por kur bëhet fjala për dhurata e për ëmbëlsira, nuk e bëni dot. Kështu që më lini të shtoj diçka që mungon aty. Silleni, ju lutem. And it's not orchestrated. Dhe nuk është e orkestruar. So this is the Albanian Nuk e dinim. Autochthonous wine. Kjo është vera autoktone shqiptare me etiketën e skicuar prej meje. Një është për ju, And the other one is for Marie. e tjetra për Marin. And this one is for me, of course, because Kjo I'm over 60. për mua, natyrisht, sepse jam mbi 60 vjet. I think it's not fair to blow Do të fryni qiririn? Do të ishte e padrejtë që të fryja qiririn pa Majlindën dhe Adean këtu. You blow the candle. E fryn ti qiririn. And now we need the Viking hands. Tani na duhet dora e një vikingu për ta prerë. Faleminderit. Amazing. We take it home. Shkëlqyer. Do e marrim me vete. Po, kështu duhet të jetë. Faleminderit shumë. Thank you, Martha. Ah, you are keeping the knife. Ah, po e mban thikën. Për fazën tjetër. For us to not forget that Po e mban thikën që ne të mos harrojmë që ka gjithmonë një thikë aty. Thank you. Good. And congratulations. Thank you. This is so good. Yeah. Thank you.